atë di që një shumë kanë sytë ato. Në interpretimin e miqve, kolegve, personajeve të kinematografis, teatrit apo vetë banorve të qytetit të Durrësit, kështu ka zgjedhur që ta prezantoj librin e saj më të ri, Anisa Markajan. Përmbledhja me tregime Shtëpia te Selvia është një dedikim për prindrit, zbulon Markajani në një intervist për ATCNN. Libri i kushtohet dy prindërve të mi, është një homazh dhe një falenderim shumë i madh. Libri u botua me rastin e një përvjetori të shënuar Timin dhe ishte mënyra ime për t'i bërë një homazh sa më të thellë, sa më të sinqertë prindërve të mi, sepse besoj që çdo fëmijë është pak a shumë ajo që janë prindrit e tij. Këtë mundohem dhe unë t'u jap fëmijëve të mi. Aq më tepër pastaj që jo vetëm edukata, por dhe historia e sidomos e Timeti ka ndikuar shumë në formimin tim, në personalitetin tim, në personin që unë jam. Unë i kam ngarkuar vetes ndoshta detyra që askush nuk më kërkonte, i jam betuar Timeti që kur të mos asnjëherë të mos mërzitet ose të ndodh diçka, sepse Anisa është sjellur keq, më thënë vajza e tij që ai më quante djali im i parë, është sjellur keq në jetë. Unë ndaj vlla. Jemi fruti dashurisë. Shtëpia te Selvia risjell Tiranën në viteve 60, me ngjarje që shkojnë deri në vitet 80 të Shqipërisë së mbyllur, por për të cilën autori është nostalgjike. Anisa Markajan ka zgjedhur që ta prezantoj këtë vepër jo vetëm anë të leximit artistik, por edhe përmes imazheve që lidhen me jetën e saj, me jetën e një Shqipërie dikur.